Startup Live Tirana 3. Duket sikur po japim komandën për të nisur një anije kozmike në eksplorim, por jo, është një konkurs ndërkombëtar që nis sot në Tiranë dhe ka për synim nxitjen e të rinjve drejt ideve interesante dhe mbështetjen e këtyre ideve. Ne kemi në studio dy prej organizatorëve, Faula Hodaj dhe Indri Dyrmishi. Mirëmëngjes dhe mirëseardhë. Mirëmëngjes. Së pari, ju përfaqësoni një skuadër që quhet Unique Junior Enterprise. Çfarë është kjo në vetvete? Çfarë? Është një organizatë studentore që është atashuar pranë në Universitetit të Tiranës dhe kemi disa vite që ne ndihmojmë studentët që të lidhen me bizneset dhe që të jenë më afër tregut të punës, ashtu gjithashtu nxisim dhe ndjesinë e sipërmarrjes tek ta. Ka rezultuar e suksesshme? Po, ka rezultuar e suksesshme. Sa vite kanë që arsimis? Kjo është edicioni i tretë i Startup Live Tirana. Çfarë Indri, çfarë është vetë Startup Tirana? Dalin konkurrojnë me çfarë? Si? Është një event treditor, gjatë cilit gjithkush që ka një ide ose jo, mund të vijë dhe të bëhet pjesë e Startup Live Tirana. Dita e parë do të shërbejë vetëm për dhënien e ideve paraprake dhe formimin e grupeve. Është një mundësi shumë e mirë për ata të rinjt që kanë një ide biznesi ose kanë aftësi të caktuara për të bërë pjesë e një grupi, për të zhvilluar një plan biznesi me ndihmesën e mentorëve, ekspertëve, profesionistë shqiptar, por edhe të huaj që na vijnë nga Vjena, Rumania, Turqia. Ka kufizim moshe, si është, si funksionon? Janë vetëm studentë Universitetit të Tiranës? Nuk janë vetëm studentë, janë dhe të rinj, sapo diplomuar, sipërmarrës të rinj. Startupi është dhe një mundësi e re për të lançuar dhe për të zhvilluar biznese gjatë ngritura, por që janë shumë të vogla dhe kanë nevojë për financim, pasi aty është një mundësi shumë e mirë për të gjetur lidhjet e dura për të krijuar një network të tillë në mënyrë që mund të gjesh dhe një financim për ta zhvilluar atë. Si është trendi pjesëmarrjes? Ka regjistrohet sa mund të marrin pjesë për shembull? Sa kanë marrë pjesë në startup në fundit? Vjet kemi pasur 84 pjesëmarrës me 16 ide biznesi, pasi në fund të tre ditëve mund të themi mirëfillin që ata krijojnë. Tashi që ta kuptojnë të rinjt, funksionon kështu: regjistrohen të rinjt që kanë dëshirë të marrin pjesë apo regjistrohen idet dhe mbi këto ide ndahen të rinjt në grupet që të zhvillojnë? Si? Bëhen të dyja njëkohësisht. Ka të rinjt që duan të marrin pjesë me ide dhe ata regjistrojnë dhe idenë e tyre. Dhe si edhe dhe një grup më pas, apo grupin e gjenë aty? Mund të sillin një grup, ose jo, mund të edhe ta gjenë grupin ditën e parë që është formimi grupeve, mund të gjenë aty, pasi mund të ketë shumë student ose të rinë potencial që duan të vinë thjesht si pjesëmarës, ama kanë aftësitë dura që mund të ndihmojnë grupin edhe idenë. Si ndahen me njëri tjetrin, ndahen vetë, si funksionon? Është çdo gjë interaktive, thënë. Aty vinë dhe bilesa, ata që nuk kanë grup, thonë që ne kemi nevojë për shumë për një IT në grup, dhe ngrihet një person që është vetëm. Po, që të jemi konkret, unë kam një ide, duhet të hap një biznes, ku di unë, po them, do të një librari, duhet të shes librat, ta bëj këtë online, po them, po e marrë shembull. Çfarë më duhet? Kjo është ideja, kaq më mjafton. Kjo është ideja dhe në qoftë se gjen persona që janë vetëm dhe që duan bashkohen me idenë tënde, bëni së bashku një grup, pra do jeni një biznes i ardhshëm dhe krijoni sipas formatit, sepse është format ky që ne marrim nga jashtë, nga Startup Live. Dhe është një flet në të cilën ato regjistrojnë gjithë idetë e tyre dhe në fund të dielën prezantojnë në konkursin final idenë e tyre brenda një 5 minutësh ose 3 minutësh. Bëhen biznesmen në të ardhmen, apo janë bëhen pjesë e biznesit? Pra, ju keni bashkëpunim me biznese të fuqishme, le të themi, me biznese të cilët operojnë aktualisht dhe këta integrohen në tregun e punës, apo krijojnë vetë një biznes? Ideja është për të krijuar një biznes, pasi startupi është të fillosh një biznes me shumë pak para, nga e para. Konkretisht, për shembull, për të hapur një librari online, ti mund të kesh një ide shumë të mirë, po ama nuk mund të bësh dot një web faqe, nuk mund të bësh dot një aplikacion për smartphone-in tënd, dhe aty mund të gjesh persona që mund të ndihmojnë ta zhvillosh këtë ide. Kemi modelin suksesi, është edicioni 3 kësaj radhe. Dy edicionet e para, ka shumë për të cilët mund t'i bëjmë dhe më konkret ndoshta për qytetarët? Edicioni vjetshëm, po përgjithsisht idet më të suksesshme dhe ato që kanë ecur janë ato të fushës IT-s, pasi për të kaluar nga ideja në produkt është shumë e lehtë në fushën IT-s dhe kalohet më shpejt. Si thua, për të hapur një fabrikë pucësh, një biznes të tillë, nevojiten shumë kapital, shumë forca, shumë njerëz, shumë mund, ndërsa për ta bërë një aplikacion të thjesht web apo për të bërë shërbime web marketing,
në online është shumë e thjeshtë dhe kjo gjë mund të arrihet. Ka kufizim pra, domethënë, idetë që ju mbështesni qoftë financiarisht nëpërmjet partnerëve të Startup Live-it janë thjesht në fushën e teknologjisë informacionit, internetit, aplikimeve aty apo mund të mbështeten? Jo vetëm, jo vetëm. Direktiva që kemi marrë dhe ne nga Startup Live është që të pranojmë të gjitha idetë biznesi që na vijnë, pasi ato janë vërtet të rëndësishme, secila prej tyre. Konkretisht vjet vajza që fitoi Startup Live Tirana 2 ishte një vajzë e cila kishte për ide krijimin reklamimin e produkteve artizanale, pra të bëra homemade. Konkretisht ajo bënde një emision në Tring Digital të shtëshe syrit abëndora, në cilën ajo edhe e ka, si të thuash, reklamuar akoma më shumë, atë talent që ka dhe për ta zhvilluar akoma më ajo bënde, si biznes. Ajo bënde prodhime të vogla artizanale dhe tashmë ka edhe një emision të vetin dhe i shet këto prodhime. Ka edhe një blog që mund të komunikoj dhe ka filluar dhe shitjen. Shumë interesante. Cila është ajo ide, nisëm që ju ka bërë më shumë përshtypje në këto dy edicione? Pa nisëm dhe i treti, ajo që ka godit më fort? Nga i treti? Nga dy parës? Ka qenë një ide që mua ka pëlqyer shumë që ka qenë për këto sportet ekstreme, që se mbanon dhe Indri, është shumë interesante, kanë qenë dy persona, dhe bën, ato kishë një ide do me thënë që gjithë të sportet ekstreme që nuk gjenë zhvillim në Shqipëri, ato të mundon është në të financonin dhe të kryonin një mjet lidhës me njerëzit ato që duan të bëjnë. E qëfar bën? Nuk e di e kanë realizuar, më duket se jo, por ideja është shumë interesante dhe ngritën shumë bukur, do me thënë, mënyra si ato e prezentuan dhe biles morën dhe vëndën e dytë. Kush e vendos se kush fiton, kush është ideja më e mirë? Ne kemi një juri, cila janë të rinj apo janë profesionistë, ekspertë fushës përgjithsisht nivel CEO të kompanive ose dhe personalitetet të fushës, sidomos të IT-së. Ditën e parë prezantohen idetë, të rinj ndahen në grupe. Po. Ditën e dytë zhvillojnë punën dhe ditën e tretë shpallet fituese? Po. Në tre ditë? Në tre ditë krijohet një biznes. Duket sikur duhet jenë me ide shumë qarta? Duhet jenë me ide... Apo ndoshta puna në grup të nxitet dhe të inspiron? Puna në grup të nxitet shumë dhe mentorët, që këtë vit kemi 24 mentorë. Çfarë janë nga vinë ta mentorët? Se mirë, ne shqiptarët, okej, mund kemi, ne na pjellë mëndja, themi neve, po këta që vinë dhe i zhvillojnë këto? Janë konsulent biznesi, janë konsulent financiar, janë personat që kanë hapur kompani prej vitesh dhe janë sukseshëm, janë CEO të kompanive. Janë ata që kanë atë aftësinë nuhatse se për të kuptuar se kush ia vlen dhe kush s'ia vlen. Se kam parasysh për shembull në Silicon Valley, në Shtetet Bashkuara të Amerikës, është atje ku vlojnë startupet, atje ku shkojnë nga gjithë Europa për ata që kanë ide, të rinjt me ide, dhe sepse janë pranë Apple-it, janë pranë kompanive më të mëdha, dhe aty shkojnë njerëz që kanë para dhe vërtet financojnë një ide mjaft mirë, japin gra. Aty kanë lindur WhatsApp-i, aty kanë lindur gjithë tjera, gjithë këto që ne sot i përdorim dhe shiten me miliarda dollar. Ka këtu të tillë kapacitete dhe ka të tillë njerëz që vinë dhe që kanë këtë nuhatje? Prandaj mentorët që ne afrojmë sigurisht që e duan ta bëjnë vetë një përzgjedhje të tillë, domethënë mes ideve. Jo çdo ide do shkojë drejt prezantimit final e suksesshme apo si thua se arrir në atë mendjen që ata vinë ditën e parë. Përgjithsisht ideja ndryshon gati dhe komplet, gati 90% e ideës nga e premtja në të diel. Pasi këtu hyn shumë në rol mentorët. Ata duan që ideja të marri të jetë sa më perfekte, të marri sa më shumë formë dhe ç'është më rëndësishmja të jetë sa më e zbatueshme, pasi mund të jetë një ide e cila kushton shumë, është e vështirë për të aplikuar në Shqipëri, ndryshe nga vendet e tjera. Po mirë, unë kuptoj që rëndësishme është me sa më pak para. Sa më pak. Neve e krijojmë mundësinë që ato të shprehen në radhë të parë, sepse është shumë e vështirë dhe ne vetë kemi pasur vështirësi si student. Dhe ne krijojmë mundësinë që ato të shprehen. Në qoftë se gjejnë financimin, është gjëja më pozitive dhe maksimale. Tentojnë vetë ta gjejnë financimin brenda këtij grupi ku janë? Formati është i tillë që ato të arrijnë atë pikë që gjejnë dhe donatorin.
është formatit. Okej, të rinë, sepse sigurisht nga elementët që kemi ne më problem në Shqipëri është punësimi, të rinë të papunësuar dhe këto janë iniciativa shumë të mira. Dhe kuptoj dëshirën e të rinëve nëse kanë një ide për të bërë pjesë. Po i biznesi është interesuar për të qenë për të ardhur dhe prandaj e sjellim pranë. Prandaj e sjellim pranë. Po gjatë bisedimeve që keni pasur me profesorët e biznesit, do ofrojnë internshipe për studentët. Kanë interes? Janë të gatshëm, po të ofrojnë internshipe që janë mundësi shumë të mira për studentët që do praktikohen për atë që marrin teori në shkollë. Besoj se po vjen një frymë ndryshe edhe tek biznesi, domethënë. Po fillojnë dhe të kërkojnë shumë junior të IT-s, junior të financës. Dhe ti rrisin vetë. Dhe ti rrisin vetë. Dhe sepse dhe fillimisht kanë dhe një kosë shumë të ullët. Dhe aty, ato e shojnë start-upin dhe si një mundësi potenciale për të rekrutuar vërtet punonjës shumë të mirë në të ardhmen. Jo vetëm për të financuar atyre iden, apo për të bashkë financuar iden e biznes. Si funksionon më pas? Të paktën kur ke një start-up interesant, janë 2 apo 3 persona. Si që funksionon start-upin bot, po themun? 2 apo 3 persona që e zhvillojnë iden kryesore, iden bazë, dhe më pas vjen dikush me para dhe bëhet partner me ta ndan aksionet në rast se kjo do të jetë suksesshme kur të jetë në treg. Si funksionon këtu? Jemi tek tavolina, jemi tek ideja ende dhe vjen dikush që ka interes për iden tënde. Ka patur të tilla që janë zhvilluar nëpërmjet financimit? Këtu çalon puna. Financimi për erë, sidomos në këto kohë, është bërë pak i vështirë, domethënë që biznesmenët, ne i quajmë business angels, ëngjët e biznesit, të cilët do e ndihmojnë konkretisht një ide. Janë të pakët. Ëngjët e biznesit në Shqipëri janë shumë kanë shumë krizë vetë. Janë shumë krizë vetë dhe janë me dyshimet e tyre vetë në biznesin e tyre, jo më të besojnë tek një biznes i ri. Ama vijnë dhe i ndihmojnë goxha dhe pastaj ngelet shumë në dorë të atij grupi që krijohet aty, sa i aftë do jetë ai grupi, sa motivim do ketë për ta zhvilluar. Okej, okay, okay, aftë mund të jetë, okej, kontaktet mund të jenë. Kontakti është shumë i rëndësishëm. Po aftësia, dakor, jam dakord me Indrin deri tek aftësia sa i aftë do jetë grupi, po mututje ai grupi pa para nuk ka çfarë bën, domethënë. Çfarë mund bëhet më shumë këtu? E di çfarë kam vënë re kohët e fundit? Nëse më parë për shembull, ishin të pakët ata qytetarë të cilët bënin blerje online përmes kartave në mënyrë individuale. Sot ka të rinj dhe të reja, të cilët porosisin një sasi të caktuar madhe dhe shesin këtë në internet. Domethënë, porosisin vetë dhe shesin tek. Ka ide të tilla të cilat qarkullojnë? Sigurisht. Se kjo është një mundësi shumë e mirë, ndoshta dhe jo me shumë lek, me pak lek. Dhe është mundësi e mirë fitimi. Sigurisht që po. Sot me pak lek sepse ti mund të marrësh nuk paguan ndoshta taksa. Paguan taksa për të tillë? Sigurisht që po. Paguan taksa edhe biznesi. Po nuk ka një dyqan. Domethënë ti ishe përmes internetit. Po ja, po ti diku do e mbash nëse do ti blesh ti. Do ti mbash në shtëpi, shumë kollaj. Po u rrit pastaj e biznesit do të marrësh magazinin me qira. Po flasim ndoshta për përmandje. Paguajnë taksa. Paguajnë taksa. Ama sot nuk konceptohet dot një biznes të mos ketë një web faqe. Të mos ketë një faqe interneti dhe sot gjitha bizneset që mund të kenë shumë produkte, tentojnë t'i afrojnë ato dhe nëpërmjet internetit me pagesat online, cilat janë shtuar shumë. Facebooku është bërë, si thuash, varka e parë e zhbëtimit për marketingun. Direkt e çdo më mirë shpenzoj parat për marketing, se sa për reklama, se sa për një reklam në gazet, apo e tjerë. Po, Indri, e mbështet qeveria, shteti, Startup Lab Tirana 3? Konkretisht kemi një mbështetje nga Ministria e Inovacionit, e cila, si thua, ka dhe lidhjen drejt për drejt të fushës, pasi, si që thamë, shumica ideve janë fushën e IT-së, qoftashtu dhe Ministria e Mirëqenies Sociale dhe Rinisë, pasi e shohim si një mundësi reale që këto të rinj të promovohen, të mbështeten, pasi realisht mund të krijojnë vende të reja pune, pse jo, dhe sidomos të të rinj, që papunësia, si që thamë, ka marrë shihet lartë. Për të krijuar, jo, vetëm një sekond, për të krijuar vende pune, jam dakord, po, ajo ideja e vajzës, si më përmendë ti, që është në tring dhe bën atë emisionin, është një personazh, një e vetme. Ka të tjera ide që mund të mbledhin 2-3 të tjerë, mund të bëhen 4-5, do me thënë, vërtet të hapen vënde pune, konkrete të prekshme, sepse
vajza që bën emisionin trim është one man show, është një vetëm. Konkretisht startup-et janë tilla që janë 2 deri në 3 persona në fillim, më vonë nëse kanë një lançim shumë të madh, atëherë mund të marrin ke parti në këto 3 vjet, në këto 2 vjet të parë që zhvilluan një ide që mund ndoshta nuk ka fituar, nuk ka çarë dot, por që mund të ishte përveç asaj të janë idete web marketing. Cilët janë djem dhe vajzat cilat janë programues shumë të mirë dhe bënë web marketing të bizneseve dhe cilat kanë hecur. Por edhe këto janë biznese me shumë pak persona, maksimumi 4-5, pasi vetë idet IT-s janë tila. Qoftë të marrin Facebook-un, Mark Zuckerberg e kanë nisur me një kompjuter dhe me një shok. Kështu që nisë me shumë pashtë. Kishte idenë që dini botën. Prandaj e më shumë tek ideja, domethënë, se duam që ato ta nxjerrin idenë tyre, pastaj urojmë më të mirën dhe normalisht ne i mundsojmë kontaktin, i mundsojmë lidhjet, i mundsojmë faktin që ato njihen edhe me trajner të huaj, është shumë e rëndësishme. Vin trajner të huaj që kanë eksperiencë ndërkombëtare dhe ato vin, njohin studentët shqiptar që duan që me vërtetë të gjohet zëri. Dhe është ide shumë e mirë sepse sot duke jetuar në Shqipëri mund punësohesh edhe jashtë, mjafton që kesh kontakte. Dhe një pyetje të fundit, ka lidhje bëhet njëkohësisht online live me edhe me vende të tjera, si funksionon? Startup Live-i bëhet përgjithsisht në gjithë Europën, në vende të ndryshme konkretisht, dhe rastësisht zhvillohet dhe në Suedi. Ne do të bëjmë dhe një lidhje direkte me startupin Suedi gjatë ditës shtunë, gjatë ditës nesërme. Dhe e bukura e Startup Live-eve është që gjithë fituesit e tyre bashkohen në fund të tetorit në Vienë, në Pioneer Festival, që është eventi ndërkombëtar më i suksesshëm në Europë për sa i përket startupeve, aty ku business angels janë vërtet me xhepin plot dhe mund të financojnë gjëra. Shkojnë fituesit. Shkojnë fituesit. Po fituesi këtu çfarë fiton? Doan përveç çmimit të vendit parë ka një ndihmë financiare? Kemi edhe një ndihmë, një çmim modest për 1000 euro që besoj se mund ta ndihmojnë goxha për me mjetet të duhura për startin e biznesit. Okay. Pastaj kemi çmime të tilla si internshipe për vendet e dyta, treta, host dhe domain falas. Gjithashtu shkojnë në Vienë, kanë të paguar dhe shkojnë të marrin pjesë në festival. Okay. Çdo gjë e mbuluar. Shumë interesante, ne jurojmë suksese dhe shpresojmë që të kemi Unique Junior Enterprise. Ishte kënaqësi që ishit sot në emisionin. Suksese dhe pse jo, zhvillojeni idetë tuaja. Do të ndjekim tashmë një hapësirë të shkurtër reklamash dhe do të rikthehemi sërish në studio me të ftuar të tjerë, po sigurisht dhe me shumë informacion.